Këtë barakën këtu ku jena, kush të ka bërë? Këtu ma ka dhënë, këtë barakë një familje, që do një shoqe, më kanë gjuhë që shto, në spital. Tanë ishe aja, dhe në barakë furi, e këta ma ka dhënë, që jemi ta në rrugë, që kja e vendurë, që shto. Ti je vetë të rejta këtu dhe qëta? Unë je vetë të rejta me qëta. A ke marë ndimën nga një kush? Me që do një mazë të cjallët, kry që i kosh, që do shëqauta, rafinë e mirë, që shto, që shto. Në këni gjithë që në kam gjithë qinë, në ka një më rëkinë asë, për një që si jalë, për gjinë ishë në tejë. Për shka ki nevoj ma shumë të napeshojmë se jetën nuk jetohet qëtu? Për shka zotën ta në apohët qarja, veç këta, ma se s'kanë kullo mi kry, nuk kjo vynë këjtë buta, për që shto, asë kom kur par dege mu kop, asë kur par sa shumë, se që shpënashin e jo këjtë buta, dikush në ka ko. Na veç ljutë më të zotë, një kulib, a mos ta është që kush do me mni mu, në tokë në qëllë i lukëna, që kush që ke venë, që atë keni mundësi, një kulib, sa më shti që ta krymë së në upsën ti të roptale, as kam dek, as kam i mytë që 14 vjetë, nga në Prishtin, nga në Gjako, mos ka qëllë i për me. As ka qëllë një, as ishte. Motër në të këna prunë pak në dima, sot? Sot është problem. Me këto pamje në... Pamje të flasin vetë, edhe apelin e tha edhe vetë, shpesojmë që del në i bëmirës, shpesojmë me në i shoqatë humanitare njerët vëllnetit mirë, që insha Allah dhe bohat realitet edhe kërkesa ju, se me të vërtet është shumë e nevojshme. Shumë i falim dira ju që i kënë një orë me në vizitu, se keshet mujtë keqën së orë me në mërë për asysh, po juve ju falim dira e kush të të nashesit, ju për muvesh, mi kujtu zotën e këta sabi, Nikolio, mi kryse këta fëmi e shkunda.